Valla, pini qëta çoja dhe dilni jashtë. Po pse bre reja jeme, çka, çka jemi të du? Jo, më unë sot e kam pushim edhe ku me që djali i vogël? Po e kom qitë në gjumë me flejt. Pusho Po- djali jam, pusho. Po Pusho. më po pse më djall. Valla, nesër bajram e sen s'kom bo. Ja për çta kia? Po ko vak bre dhe nesër, ko. Po as kom ble harq asen n'shpi s'ka. Që djali jam për harq, mos u bëni marak se ju blivin e kaj. Veç mi shkru unë çka do. Jo mos e vi unë me ty në qytet bashkujna. Ku po shkan ti bre? Me babën, pe marrëm edhe fëmijën pe qesëm pak. Jo, valla, fëmija dolin jashtë me lujte, ti më nimon me fshi qëtë. Mm. Po baba nuk mundi për mbresanet këtë vetë. S'kam qef ma përsërit fjalën apet. Po qyre bo, kur të këshyrë shëllëllë dhe mirë e ko kjo. Ma mirë po rrimë në që ka shpia pak e, pa kona i burë ka shpia s'bën. Ani po, Po, thani. Pe marrë letrën e po t'i shënojna çdo sene sa me i ble. Shkru në Allah hile, krejt çka do të me marrë, se i marrë vetë rriti, rri këtu ma mirë bje. Po jo, jo, që ta se Çu puna marrë dhe letrën, fëmijë. Çu, hajde. Qe, qe, qe. Qa po do me të bli? Të bli me të bli dinamita. Dinamita pjash në i gjokë. Qka do të me bli? Afro pak ma nga të bova se ty bën për të një pislargu. Je shurdhov që ta. Je shurdhov, fol pak ma të madhe se për të një. Shkruje një komplet voat, ë? Tomël, So, tomël. po një pesë copa. Me e bom një komplet, pe. Tomël një komplet. Po? Ani. Shkruj sheqer, 5 kila sheqer, Sheqer, 5 kg. budinga. A dhe që janë bo pudinka? Po që se të bo, po mëre, po. Uh, Çfarë me marrë, çokollada, vanilla, Tëna, tëna ka 2-3 copa në time. tana llojet bo për të shënoj qëtu. Shkruj të llokuma që të zej ho fort ata fore dolqin, ho. Ne bre baba, ne hajt. Edhe do zhele, shkruj. Ja pra do hurme për mue. Gjithkush qa po do për veti. Pe mishi qa po morëm? Ty be një një kil mish të kuq e edhe do mish të por merë një 2 kila. Ty pe mere pak blu. Ani bo, psa në shkruj, ti veç shkruj. Veç mish ti baba din qa merr to. Po, kryj. Vo, tomël, sheqer, puding, llokuma, zhelje, hurme, m- mish. Edhe baklava do të më merë hazër. Baklava. Edhe pa harrojmë diçka bre? Unë Do i ko shkruva- kokos. Kokos, po. Kokos, po. Unë i shkruva të një atë bëni shalle. Margarina, baba, dhe në e qërshet. E një mere, mos harro. Shkruj ma shpejt se vokja autobusit, e. Ashtë e zotë që tashte. Po, valla, çfarë 10 e 5. Merri diçka dhe që ati djallit vogël që në flejt. Djallit vogël së po këtë shënoj mi morë diçka. Qëre po, ku ki listën, ka dal dal më së vana. Doli më po. E Allah një mësë. Po nisësh me jashtë, po ti ka Autobusi, autobusi. autobusin, ashtë Haj, e bo. zoe. Hajt, Sa të mëj ma shpejt. haj baba, haj. Po të ku lubi gjyqit. Haj, ko Mos i harro dinamita. Ko me bdë gjyqit diçka. Hajt, mos i harro. Hajt. Çu ti djali jam del jashtë me lujt. Shko, merr iPadin me veti. Hajt. Uh, shëqyr E që... ti qa po bën? Po, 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 flej, Çu pak. bën e një më me fshi? Po, në thash u stilova, shkej baba, shku fëmija, thash Hajde pak. çu çu më njerë me që ato lodra e që. Vallaj, kishe i qite babën e fëmijën për tjetër sen. Alloj. Hajt. Hmm. E qa me bo? Mi që që ato lodra? Loja ta? O, hajde ma shpejt. Valla, ka djallit mirë që të bagera. Ku mi a morë... More leja djalin bageret, po çu. Ku mi a morë dhe me i grau pak të bëlli mirë. Çu, çu, hajt. Kapi që ato mbulesa shkoni. Pa Hajde dalë ma s'po shpejt. prit, s'po kam kuj që i krejt, prit. Vëlla për bol ka doli jetu shku. Kapi heqi, heqi, hajde. Ja me i shku në qëtu këtu. Ku më në tepi? Qysh në tepi për i shku? Qa me bo jashta? As të jashtë, kape, kape, kape. E zot për në zahajrë. Jenë të nuk të atë krejt. Ma moshën, ma moshën një fleture pos me kon tabele shënzimit. Haj, zot, haj. Ani kur më ka thonë e heria jeme. Di ma tha bakllavën hasë. E, ky vit që jam në zonë nuk guxojti me qitë. Ku, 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 ku. Ku, ku për neve. Që e autobusi po më duket. Ka hypin autobusin në ka dole. Allah e ndalë sa xhokerat mirë. Jo, të rrova na e ke jo xhokerin. Jo, jo, kjo që shtë që shë kjo, se të të mi la këto. More do të me la, me shpërla, me kopë që atë bish në gytë, kose. Hec, qu, qu të mësaj, o zot, o zot. Pas janë konë për punë të grava për burra, kurrë. Bëri i pi gjyshi. Ku është ai tjetri asu që alo? Poja që këtë gjyshi, poja, poja, poja. Poja ka bli gjyshi, që da karamila. Sa i baba juaj, ai pjo blejnë se çka petarda, çka janë aty? E qetë synin me të o gjysh. To bile hanë, kinoq. E o rretë që madhe rretë. A më këqyre, fotot e darsmës shumë të mira i kena pos. A, e kena pos krejt. O, hajde bob! Alo, Ulu pak, ulu. A, se mirë, ma për kërë që më shumë. A more harqin krejt, a mujta? Po, lo, he që më keni shku, në duke që kenë mi kanë nuk e di. Me qa erdhe dhe këto? Na foka e zonë autobusin, të dera mastri. I pas ke harru do veç hajt s'ko A pse i morëm, a Bel po shoh pak, bo, qyrëm çka ke ble qëtu. Jo, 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 veç ka dal, ka dal. Merrni qëto dy gota, Po? e dilni, e unë i marr fëmijën pi qas tortët. Se e kom fshi këtu, s'mun ma bo pa fshi tash. Hajt, dilni dhum man anej. A do në babë për të kështu anej edhe ma mirë është. Po qysh sa ma mirë. Hajde ma shkojnë, Ku merre ti duhesh, që të vëlla? goti. Ku duhesh? E, hajde, se se. Veç veç jashtë mos më qet. Jo, jo, ruma zot. Thërrme fëmijën, ai i vogël është shpejt, mos ma ço pe gjumit një. Hajde, ti baj do të si janë të biotik, ka 24 orë po flet. Mm. Hajde. Hajde, baba jam shkojnë në dhomë, që ne rrimë edhe ma mirë është. bre. Shkojnë, shkojnë. Hajde, edhe ma mirë është. Shkaj ai mo me ca i sërren që ashtu. Mere që të sheqerin te. Që të këto sheqerin? Sa ju të krov krejt. Qashtë. Hajde që i së më tjetrën. E, baba, hajde djale, hajde. Hajde, shko te gjyshi. Hajde shko te gjyshi. Ajo gjyshi. Ai që tortet me nonën. Hajde. A fshive he që është e refo djali jam. Valla, për marak. Allah, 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 zoti e rebuft. Se gjithë, se gjithë. Po, po. Se gjithë. Çka me bo bre? Çka të bësh? Shije, po tjerë mos bo. Jo, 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 Eh. tamam, jo, jo. Qaq. Gëm djali jam, kom njet në punë me bëlla me ty. Hajde, baba, falë se ty bëte ishtë më tut. Nuk e di tash, sa kam vazhdue, Po? po kam qenë me pre një kurban. O, baba, thash, qa po thu, po, qysh mos me prej mëre në kurban, po ka gjama të s'kena prej, bile. Vallahi, unë njet e kom bo, me emën të Zotit, ati gërë shumë fol, Po? kam njet me pre një kurban. Aha, ne shkojnë aty takoj shitu që i kena. Ne, që aty shkoj me zgjellën një, edhe ti aje me mua, cilin ta pëlqesh edhe ti, e morë. Bile, he, s'ki qa prit qu me herë, po qumë sash. Hajde. Shko te, te mami aty te tortet, na, Shko, ka ej, shko. kallzaj non zuj po shkoj dhe mi këshyr një kurban. Se ma gjetë atë e po thotë për, për nga nga mas grove Kallzaj tjera, se ma mos, di qa- mos po të bërthet anaj sa thuj me bobën po shkoj. Po, po, e kallzaj, sash kallzaj se po, teket të thotë mas E. grove tjera. Sa mirë djali mame që je çu herët. Kena me shku nëpër musafir, kena m'u knaq sot. është ditë bajrami, kanë shku në xhami, ata qëtash vinë. Okej. A mo një sen është kam çudit. Qysh po ecëm na na bre të mromë me dal gjithë edhe të mromë të erdhëm? O djali jem, nuk kemi orë na mos ty ai pore ai mromi. Orë na fol bajramin po ecëm Po bre, po, po, po. A po shkojmë te vorret pak? Mas pari po shkojmë te shtëpia, e ta na për të bakallëm këshyrëm. Hani, hani. Hi, zot, Allah, Hani, hajt, hajt, ça me bo? Ku, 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 ku. Lele valla, mirë shumë veç diqysh. S'pa më qanë mall bajrami, bre. Valla, bo, se di diqysh be i ka hu pak lezeti. O, sa njeri u konë këtu një herë, sa kali u konë këtu. Qysh kali? Që normën e me kual. A, me kual? Me kual i normë me fol bajramin. Haj, Veç, kallabllak, bo ka pas, edhe sot, kallabllak. Ti mos e kqyr që metën të mromë të në ti s'mujtë me dalë, i dërën ata se. Po bre, po, po, diqysh me pa rregull e pa diqysh, Po, po, edhe ti shumë pizgot bre me secilin. O, si kom po mati. Pa si kom po mati, e për bajrama? Ata e në shkon shihë, në më na foka që po vinë për bajram. Po që kjo, që kjo ma mira bab që po vinë këtu, po folën, nuk po harrojnë venin e vet. A, bravo ju kuftë, bravo ju kuftë. Veç e bo, bre, diqysh një farë, diçka po më brengos shumë. Ata dy kojshitë tonë, vallaj kishin hi hoxhallarë. Po që me djallë jam, kanë qef secili Që ai njerëz janë nisën me shku me bo bajram. Kanë qef secili me kallzu që di diçka, secili. Jo, jo, po ti apet ça buni ai Izeti kusha. Pej safit mrom, tak, tak, kry, mi krye tem, shkaj para hoxha, vallaj kishe për na fol namazin ai. Po do është djallë, mos i bo mend me kërkan. Shu e hiqë. Ja bre, bo, ja veç. Edhe shumë zhurmë bre po bojnë. Zhurmë po vëlla, që do pajtu në me. Unë tjetrin bajram e kom nijet me ja propozu hoxhës një aparat kafës mi pru. Kush s'e ngon hoxhën, pe vlla kafe. Ma djali jam se për na një kosha morë. Pa mo, asa qashtu? Ma bre, A qashtu? Ma bre, goj Po veç, bobës. asa ashtu? Goj bobës pak bre, Allah hile së më me. Pas po moj bre bob, nuk po moj. Po këshyre punë të unë e orë mo fol, haj shkoj mbi shpije. Ditë bajrami diqysh shtin me me fol. Ku, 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 Po ja po, s'rrin, nuk rrin si njerëz. Ja, nuk ka shoka me tja. A je kur për ajtë kohë edhe ty? Hajr Bajrami. O, Hajr Bajrami, ire jaj. Duhet një. Ti që ne të gjyshi së po dashë nga të mami. Hajde. Madh. Allah hila me së që rotë leshta jardha. Ho? Me në vëzë që madh. Për Bajram. O, djali jam jam sune me ty së një hekur. A u lodh? Jo, jo, ti, a u lodha. Pushove heqa? Pak, pak, shumë mirë. Ane, ane. Ko naj kafa, naj torta, naj diçka. Edhe valla kallabllak pat. Pa, mirë shumë, po, mirë shumë ke. Sot po shkojmë, si të pim kafet, që që, opa. Po dëmë të kësi, merre një kësi, lë zhele. Ah. Se dhe gjësh merre një. Kysmet sot po shkojmë te ata me si kena në Prishtinë. Kysmet po rani është me shku. Jalla, pas ata çdo bajram po vim kurrë, s'mujtë me shku te ta. Qa grabitëm në kësi hajde shku. Po, vallojnë, se i kanë edhe do torte i qesin ata fort mira. Ti, Zavara, do me shku në i kosët? Jo, valla, në ka shpia. S'po, s'po shko të tut paka? E ti, se s'po merr diçka, merr, merr. Ja, ma vonë në shkoj të pitë. Ojnë. Pi hajmë bo pësë torte. E ti rrisë të momit një majna i sana, vjen me neve ullum të jashku. Allah e ta unë që të osë të vriti kërka. Jo, ja, që të pi hajmë. E ta na i si të bëhet sila, ta i kysmet po, po dolëm kysmet. Hajtë që ju thirrë rënë, E që e djali vogël, haj s'po quhet a? Valla në gjumë. To është me lirë, plan, se gjumi e rritë. Po asgjë se po është atë sot. Nuk po di ashtu jemi e të dërgoj. Ja i gëshive. Ja i gëshive, s'është, ja. Bob. Fal Bob. Jo shqipe dhe qysh Bajrami qysh të... O, dhe gjë lem, s'di ça me thonë, ka hup lezeti gjithë shkofit. Nuk e di pse e zaër njerëzit ta qa u bo kështu s'po di. Është asë zoti, nuk e di veç. Sot kena me pri edhe një kurban. Ha, hajde për hajde. Edhe o mirë, bo, me do mishin në tre vena, qysh të i ke hoxha? Tre vena do të qashtu kanë thonë hënë e dënë. E, mi ju qu kurs nuk ka e nëpër sebepa, nëpër katë kem, pi qujna kësmet. Kësmet si ta kenë bo zyti emër. E, se di, vallë. Më shoh një farë gjumë që shtë ditë bajrami, bre. Nuk bërë me fjetë sot. Jo, jo, s'po flej, veç po thom gjysht merr gjumi kështu. Shkaloj sy që. O djali jam. Shko në dhomë çoj paret. Nga. Nga shko çoj në dhomë paret. Nga. Ma dhe sa po. Nga shko çoj në dhomë paret. Po. A dolëm na jashtë aty e pritë mos po vjen ai kush a diçka e ti. Dolëm se Ki të na tha punë tua atë. Që zërë po thirrëm na bu për hajr bajramin, veç pak prit. Allo? O, hajr paç për hajr ju koftë edhe juve. Fola për bën vllau për jashtit. Fola. Hajr paç o vllau, po mos të më qëllë fot edhe me më thirr dyja për merë, se s'më i kqyri. A pe do babën? Mera bab. Qiknej, bab, qiknej, bab, qiknej. Allah! O, hajr paç, o djallë. Pra edhe ty, bre. Eh, Po i dam bre na mirë që të rahat, mi që po bojmë bajram, po. Naj pore, naj diçka, naj. Lekësht valloj, lekësht. Se ka ky po le. Po e ty bez di qa me thonë, bre. Shuj se du të me ta blet tjetrit. Boll po mënyret kjo na fak primi me punua, po. Kallzoj që jem borxh në shitore për Bajram që na. Pasha zotin se di, ky djali o hi ka gjë fort borxh. Ama bo mu si kallzoj unë, ama. Që bre mere, hajde selam prej meje të fola krejtve. O vllo. Valloj 60 euro jena borxh në shitore. Po me qa mi pritë vllo jam kurban Bajramin, me qa mi pritë? Na me pas mundësi të konë kejt ndryshe kjo. Nesër pe qëna? Ani, ani. Hajt, hajt se e ki punë tua të dhe ti. Qysha edhe sot ditë Bajrami po punon një atje, a? Ani. Hajt, fola po të bën edhe nusja, po. Hajde, tung, tung. Pasha zotin a pështoj? Po qysh s'e morë din Bajrami, dhe me bo Bajram me të. Po gjena o djali jam edhe jam shato po nuk Pa le, po, ba jam po, nusën në dukat kush mi. Ani ani. Le, quhëm na sot je jashtë pritë që po vjen ai musafir e ti, Hajde, ne su jashtë, po në mi sare sa që ti me po. ani. Hajde, se kërkum që të kafe heq mëre? Jo lloj nashta ma bjen nusja që atje për jashtë. E ti me dha po ka ftohtë, ja. Hajde, Po plas ka dajt. po ti me ka ftohtë. Hajde. Qa më përzi se merë të fol ma vllon ta. Vallahi zbona mirë që jam i peshtë burr. Po kujna bo? Vallahi merr gjena shumë. Po me mu parku këtë me Audi po denaj. Pa pa o djali jam ditë Bajrami të punu. Po ne të babosh ata katolik janë atje musliman s'janë. Po jo bre djali jam mos thuj ashtu. Ka mujt me hyp aeroplanit me ardh për Bajram këtu. Pa s'ka mujt o djali jam se ai nuk vet. Po s'vet. Vallai të mujsha me janë nxirr paret e qëtij kurbanit, edhe po shkojna kësme në det, jam boj për zhivatëm. Pasha zotin nuk e di. Po, hajde kush. Hajde. Po, po. Hajde kush, hajde. Hajde kush. Hajde, hajde. Haj pash për haj edhe. Ur për hajr Bajram, hajde kush kuma të mi, hajde. Hajde, hajde kush. Për hajr Bajramit ku? Hajde mirë. Se mirë. Ajni mirë? A mujt? Hajde o lata qysh jeni. Kush qysh jeni me atë vllazni lla krejt. Mirë jena. Qysh po kaloni bre? Mirë po shkojmë. Mirë po kalojmë. Shyqyr, shyqyr. Jo ajni mirë. Vallahi. Familja vet, Elhamdulillah. urime ky Bajram. Për hajr Pilqit koftë edhe ju. Haj pash. Ku falë sot? Xhami. Xhami kush e ja. Fullerantër, xhami, pa xhami edhe na u falëm. Po, Pas katunit ha na i kun Jo tjetër. katunit. Katunit. Oj nuse. Bina naj llokuma, naj zhela, naj diçka çko. E, ka hu vlera vallahi, po më duket kajt. Shumë u dobësua. O zbefa. Nuk ka si përpara. Pasha zoti mirë u kon përpara be djel po. Po ti Ta be tri baba mirë, për mas të kon po tash po ndrën koha, po ndrën viti, po ndrojnë krejt senet. Janë zbegja. Se se erdhën. Pasha zoti nuk e di veç. E. S'po muj mu pajtu me shtatë. Kjo nusja dojë. Po ju them doje kushe e treta. Të dy të parat u patën ikë, qëto tybe për Bajram. Edhe treta mos pik. Ja tybe në treta so ik. Bëni, bëni. Hajde për hajr Bajram ju koftë. Pasha zotin. Vallahi edhe s'ka çare. A jeni këtu knu na i kuna? Po, po, po. Po knojmë ka pak, po. Dors ma të full, a jenë gjithë full? Mirë është. Elhamdulillah. Mirë shumë, ti kogja pak nën kush edhe jashtë? Po. Kogja, kogja. Po do. Zoti e rujt vëllai se ja ka onën. Po, po, ja, ja, qa ka, e ka, ja, shyqyr që e kena. Do të më dhon dorën. Po shyqyr që e kena vëllojnë. Shyqyr bofsh. E qa me bo? Po shoh zotin bo. Faleminderit shumë. Po çohem Po kush? qoni a? Po çohem veç ardhëm. Rrim bre, rrim. Rrim. Zoti e rujt. Po rrim o kush? Hajde kalofshi mirë, hajde. Mirë, faleminderit, zoti rujt, ditën e mirë. Rrim bre, rrim, rrim. Faleminderit. Hajde kalofshi mirë. Hajde, dilni. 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 Ata me qirën e rëndë ka na. Rëmë po na presin. Ata petaj baci mira i piçpiriku, kur s'mbledhim. Pastru, s'kena me Shumë i paj. E zoti rujt, vallahi ballzat janë. A pa Valla, ku ma pista nuk ka. Mos thuaj ashtu djalë jam sa mo. Pa, e din që i kam dy fëmijë kurrë një jetë vet nuk ju prunë diçka fëmijëve. Vallahi veç kanë harruar. Ta më duket as me të shtëpisë vet nuk shkoj me bo bajram vi një herë të na. Ani çaj çatë që ulet, a pe që shqyra ai, çati që s'fol të më rujt. Vallahi nuk bën. A kë, kë babushi, kë magribi, darsma, koncerte, sene, e këty bë nuk kujtu kur një jetë vet 10 euro me thonë a ki Vallahi kush veç as ka ki. harruar se sonë nga shtat dhe as këto as to për 10 euro kurr. Po shuj se po të një kush. S'm gove një hiç s'm gove me një Po pikë me të gjak. gatu, të gatu të shpin armik. Kaj zoti hajde bot. Po e Ai, ngëm. A ke kështu çat kurban, a i ke qit uja. Që po shkoj për këshyri? E çka këshyr Allah hile. Hajt. Që po shkoj për këshyri? Hell kur ai gojti. Doj vetë vetë kryek po. Që është një gonda ata ta trullqa. Veç mua ma kam postu këtë. Zoti hajde. Asha, zoti na ka i kurbani? Qysh? Valloj, na pas ka i kurbani? Aj, zoti hajde bot. E vallah një maza. Ku e lidha djalë jam, qysh i Po ke çka? blema, po, po lidhe, bleme. Çe bi bleme? Po se di valloj, unë ashtë e shku fëmija bre kam prej. Shuj, sot orë nuk se mas tani në Allah hile. Shuj. A shkun ara? Po, shkun. A po vini se u bo silo? Shkojmë, po, shkojmë. Ani, ani. Hajde. Nimoj, nimoj djali. Qa jeni zbe? Ha? Një qa jeni zbe? Vllai tu me limon.